Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Pasi autori përfundoi në kapitullin rreth sunen wal fitra, në sunetet e gjërat që kanë të bëjnë me gjërat e natyrshme, të cilat njeriu i vepron, dhe prej tyre përmendëm që ka sunete disa janë obligative, si është sunetia, disa dhe me kruh, ose të urryra. Pas kësaj teme, autori vazhdon në një temë tjetër, që është abdesi, ku fillon me farzët apo shtyllat e abdesit. Spari, çka do të thotë abdesi, siç e dini, abdesi si vepër është adhurim, është ibadë, është adhurimi Allah subhanahu wa taala duke pastru 4 gjymtyrët në një formë të saktuar. Ato 4 gjymtyrët, cilat janë përmendë edhe në Kur'an, cilat janë farzë apo obligime që duhet patjetër dhe nuk bie ose nuk arsëtohet njeriu as me ignorancë dhe as me harresë. Domthonë nëse njeriu nuk e ka ditë, nuk po flasëm ndoshta për vite ose që kanë kaluar, mirë po, nëse njeriu nuk e ka ditë që kjo duhet patjetër më pastru, për shembull, dhe e kupton, atëherë duhet me përsëritë ato namazë, për shembull, që i kanë kalu çat ditë. Nuk po themi atë khilafin pastaj se si qëndron për namazet shumëta që i kanë kalu. Dhe as me harres nëse i kujtohet se e ka harruar. Thonë, këto 4 gjymtyrë janë obligative dhe farze. Andaj kjo është abdesi. Është adhurim që ti adhuron Allah subhanahu wa taala duke i pastruar ato. Me një formë të caktuar, domthonë është një formë që ka ardhur në Kur'an, dhe na ka shpjeguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në një formë jo si donte, mirë po është formë që na ka caktuar shariati. Se përket obligimit të abdesit, disa kanë thënë se është bë obligim në Mekë, disa kanë thënë në Medinë, ndërsa në Mekë ka qenë sunet, ndërsa xhumhuri thotë abdesi ka qenë edhe në shariate të tjera. Mirë po, ajo që ka veçohet domthonë umeti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mërse siç ka në hadith në ato dy fjalë ghurra edhe tahjil ose muhajjilin, që do të shfaqet domthonë ai nuri ose drita në pjesët ku kanë marrë abdes, dhe mjafton si dobi dhe si vlerë e abdesit domthonë kjo, që të shfaqet nuri dhe drita në pjesët e trupit ku ke marrë abdes në ditën e gjykimit. Mirë, kjo është domthonë si hyrje se përket abdesit. Ku themi furud, që thot autori domthonë furud al-wudu, fard domthonë farz, ose këtë rast kuptojmë edhe si shtyll, domthonë që po dhe mund të themi edhe obligim që patjetër duhet të bëhet, siç thamë herët, që nuk bjen nëse njeriu e ka harruar. Mirë, cilat janë ato cilat i përmend autori, dhe thot wa furudu al-wudu sitta. Thot farzët dhe shtyllat apo shtyllat janë 6. Thot غسل الوجه مع مضمض واستنشاق. Pastrimi i fytyrës duke futur domthonë edhe ujin në gojë edhe në hund. Wa ghaslu al-yadayn, dhe pastrimi i duarve. Këtu e kam shkruar deri në bryla, kemë më shpjegu tani. Khilafin mirë po, autori po thotë dhe pastrimi i duarve. Wa mashu jami' ar-ras, dhe wa ar-rijlayn, domthonë pastrimi i këmbëve, po ashtu. Wa mashu jami' ar-ras, dhe fërkimi apo meshi i kokës. Ma'al udhunayni, me veshët. Domthonë edhe veshët hynë në këtë gjykim. Dhe thot wa tartib wa muala, dhe renditja dhe vazhdimësia apo mos ndërprerja mes pastrimit të këtyne gjymtyrëve, saqë të mos domthonë pastaj ato kemë më shpjeguar domthonë çka do thotë sa do të jetë kjo mos ndërprerje, se çka do të kupton vazhdimësi. Mirë, tash e morëm një nga një. Autori tha pastrimi i fytyrës dhe futi po ashtu domthonë edhe një çështje tjetër që është me fut ujë në gojë
edhe në hund. Sa i përket pastrimit të fytyrës, pa dyshim që këtu nuk ka khilaf. Këtu ka ixhima të dietarëve, për shkak se është përmendur në Kur'an, po ashtu edhe hadithet na tregojnë se një gjë e tillë është shtyllë dhe patjetër duhet të veprohet pastrimi i fytyrës. Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an, siç e dini në ajetin e njohur, ja ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum. O ju që keni besu, kur të ngriteni, kur dëshironi me fillu me fal namazin, faghsilu wujuhakum, pastrani fytyrat e juaja. Mira, siç po e shihni është përmend fjala ghusl, që do të thotë pastrim, ndërsa ju mesh, pastrim do të thotë që uji me rrjedh në fytyrë, marr ujin edhe me gjuhë fytyrës. Ndërsa jo për shembull vetëm me i lag durt, edhe me i pas durt e lagta, edhe pastaj me ja bë fytyrën, sepse kjo quhet mesh, dhe nuk quhet pastrim. Një gjë e tillë nuk bën. Do të jetë rrjedhja e ujit në për këto gjymtyr. Mirë, ka ixhma të ulemave, hadithet, për shembull siç është hadithi an Humran an Uthman radiyallahu anhu, ka kërku da'a bi wudu'in, ka kërku një për me marr abdes, fa ghasala kaffayhi 3 marrat, thumma madmada wastanshaqa wastanthara, thumma ghasala wajhahu 3 marrat. Dhe thot i ka pastru durt, është fjala për këto durt deri te zogu këtu, pastaj 3 herë. Pastaj ka fut ujin në gojë dhe në hund dhe e ka fry hund, e ka largu ujin pastaj. Thumma ghasala wajhahu, dhe ka pastru fytyrën 3 herë. Është argument që kjo është prej mënyrës se abdesi që duhet patjetër me u vepru. Mirë, tash një mesele këto e kemi al-madmada wal istinshaq. A hyn apo nuk hyn? Këto ka ardhur khilafi mes dietarëve. Dhe i kemi 4 mendime. 5 duket janë, mirë, po ne erdha me 4 mendime. Mendimi i parë, i cili është edhe mendimi i Hanbelive, thotë se është, siç e panëm, autori e përmendi edhe futjen e ujit në gojë dhe në hund. Domethënë është obligim, thotë, edhe në abdes, edhe në gusl. Ky është mendimi i parë, që është mendimi i Hanbelive. Dhe janë argumentu se Allah subhanahu wa ta'ala ka urdhëruar me pastrimin e fytyrës në mënyrë absolute, në përgjithshme. Thethojnë brenda fytyrës është edhe goja dhe hunda. Andaj këto hynë në këtë gjykim. Po ashtu, për me tregu se a hyn apo nuk hyn, thonë në këtë gjykim, ne kemi veprën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po ashtu edhe atë mësimin që u ka bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabëve, që vazhdimisht në çdo abdes ai ka futur ujë në gojë dhe në hund, edhe nuk e ka lënë asnjëherë. Sikur ta lënte një herë, atëherë kishim me thonë se qenë ka synet se po bëj ka me ulan ka një herë. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vepruar një gjë të tillë vazhdimisht. Për dallim, për shembull, që nga një herë i ka la, për shembull, gjymtyr një herë, nga një herë 2 herë, nga një herë 3 herë, që tregon se të gjitha bëjnë, që do të thotë se një herë është obligim, ndërsa 2 dhe 3 është prej sunetit. Mirë po, sa i përket kësaj çështje, futjes së ujit në gojë në hund, nuk e ka lënë në herë. Andaj thonë, kjo është argument. Kjo është argument se duhet patjetër dhe hyn në pjesën në gjykimin e fytyrës. Për argumente është hadithi e Ebu Hurajrës, ashtu që ka thonë, ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me fut ujë në gojë, edhe me fut ujin në hund. Andaj kjo është një prej argumente, po ashtu është transmetuar prej Aishës që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë al-madmada wal istinshaq min al-wudu alladhi la budda min, që futja e ujit në gojë dhe hund është patjetër, është prej abdesit, një gjë e tillë e cila do të veprohet patjetër.
Doan, kjo është me mendimi i parë. Një dobi këtu sa i përket kësaj çështje nuk ka problem nëse ndryshon renditja. Në thanë më renditja është prej obligime, mirë po e kemi fjalën vetëm për ftyrën. Nëse njeriu për shembull e lan ftyrën, e pastaj e lan e fut ujin në gojë, në hund nuk ka të keqe inshallah, sa i përket renditjes, do këtë meselë, jem të fol specifike. Atë nuk ka të keqe inshallah. Mirë po syneti është që me fillu me futu ujin në gojë e pastaj në hund, ose që është edhe prej synetit me i bë dyat për një herë dhe pastaj me pastru ftyrën. Mirë, kjo është mendimi i parë. Mendimi i dytë është se është sunet në abdes edhe në gusl, dhe kjo është mendimi i malikive edhe i shafive. Sa i përket argumentet e tyne kanë thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ashrun minel fitra. Ne i kemi përmend hadithin tjetër që ka thonë khams minel fitra, 5 janë prej fitrës, dhe i kemi përmend ato prej rrethojve, largimi i qimeve kështu me radhë. Edhe thonë el fitra aludën në sunne. El fitra aludën në sunnet, kështu që thonë te kjo hadithi ashru min el fitra i ka përmend 10 gjëra dhe prej tyre është përmend edhe futja ujit në gojë dhe në hund, atëherë thonë kjo aludën se është një gjë sunnet dhe nuk janë përmend gjëra tjera, atëherë do të thotë që ka dallim prej gjymtyrëve të tjera, dhe nuk hyn në pjesën e ftyrës si gjykim obligim. Mirë po, sa i përket kësaj mesele, nëse thonë min el fitra, nuk themi që pa tjetër du të me konë sunnet, sepse ka gjëra min el fitra që janë obligative, se që është sunneti që kemi përmend, sipas mendimit më të saktë. Andaj, nuk do të thotë që pa tjetër du të me konë sunnet nëse themi min el fitra. Po ashtu, edhe nëse hunda edhe goja që janë gjërat që po themi me fut ujin brenda, që janë pjesë të brendshme, kjo thonë nuk e ban obligim për shkak se nuk obligohet me fut për shembull me fut ujin brenda mjekrës. Për shembull nëse është mjekra e shpesh, nuk na obligohet thonë me fut brenda që me prek lëkurën. Do është një prej me argumenteve të cilat ka argumentuar. Mendimi i tretë thonë është sunnet në abdes edhe obligim në gusl. Kjo është mendimi i hanefive. Sunnet në abdes edhe obligim në gusl. Këta thonë se i përket guslit, do thonë sunnet, argumentet i vrejtëm, me cilat argumente mundet mu vërtetu. Mirë, po pse do të në gusl, pse obligim, pse veçohet gusli, kanë thonë se i përket guslit do të obligohet që me u fut uje në gjitha pjesët e trupit. Do më thonë edhe kur të lajmë kokën, ose mjekrën thonë do të me dëbërtu uje, me pastru, taman, ju vetëm mesh. Andaj përderisa do të me prejkë, do thonë atë sa ka mundësi pjesën e trupit komplet uje, atëherë thonë në këtë gjykim hen edhe futja ujit në gojë në hund, andaj është obligim në gusl, ndërsa jo në abdes. Ndërsa mendimi i katërt është e kundërt i mendimeve të hanefive. Thonë është obligim në abdes, ndërsa sunet në gusl. Obligim në abdes, argumentet cilat na i përmendu më herët, ndërsa pse thonë nuk është obligim në gusl, e marrë tash këta argumentojnë ndryshe për gusl. Thonë me pastrimi i guslit do është pastrimi i përgjithshëm i trupit. Andaj nuk themi që hen tash edhe hunda edhe goja. Është pastrim i pjesës së jashtme të trupit dhe nuk hyn në këtë gjykim. Këtë mendim e ka dhe Sheikh Albani, Allahu mëshiroft. Padyshim që çdo mesele e cila ka khilaf është mesele ndoshta problematike, mirë po inshallah ma afër vërtetës se është obligim edhe në abdes edhe në gusl, do që ishte mendimi me dhejbit Hanbeli, këtë mendim e mbajnë edhe Sheikh Ibn Uthejmini, Ibn Basi, Sheikh Al-Fawzani rahimahumullah jamian. Mirë, do kjo ishte sa i përket kësaj mesele. Sa i përket ndonjë mesele që është domthon në kohët e sotme, është që mujna me përmend
Tash, nëse themi që është obligim abdesi, obligim në abdes, do në futja ujit në gojë. Çka themi për ata që i kanë dhëmt që ngjitën, do në që ngjitën, dhëmt të përpunu. Do në që janë tamam, si me thonë, do në vinë me atë protezën, që e mbulojnë edhe qilzën, edhe këtë pjesën e poshtme po ashtu. Do në që zakonisht më herë, do në kanë përdorë, nuk e di tash se ta përdorë. Cili është gjykimi i saj? A do të patjetër tash me i largu, që me u fut ujë edhe me prek domthon pjesën më të madhe të gojës brenda apo jo. Sa i përket kësaj çështje tash, ne i kemi dy baza ku mundemi me krahasu këtë meselë. Është një ngjarje domthon e Arfeja ibn As'ad radiyallahu anhu që në betejën e El Kulab, domthon në kohën e Jahiliyetit, i është këput huna, domthon është prej hunda. Dhe pastaj e ka marrë, domthon e ka marrë hund prej argjendit, domthon e ka mbulu hundën. Një hund të përpunuar prej argjendit. Mirë po, argjendi ka ndiku domthon keq tek ajo për shkak se ka formu qelbe kështu më radh, erë shumë e keqe, andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka urdhëruar dhe i ka ardhur për shkak darurës ose domosdoshmërisë, ka marrë prej arit. Mirë. Ai që po na intereson është se ai ka marrë, domethënë, e ka mbulu hunën me pjesë të arit. Hund? Mirë. Tash, zakonisht kur mbulohet huna, mundet me kalu edhe një pjesë, sa do pak që tjetë, kalon pjesë tjetër, jashtë hunës, domethënë që e mbulon atë pjesë. Tash, nuk transmetohet që ky sahabi e ka largu hundën që me kalu ujin pjesën ku e ka mbulu, që do të patjetër me pastru. Andaj, duke u bazu në këtë çështje, themi që e njëjta vlen edhe për këta që i kanë domthon dhëmt e ngjitur. Domthon me atë protezën komplet që ngjitet, domthon që e mbulon një pjesë naltë të gojës ose pjesa e poshtme. Ndërsa çështja tjetër ose baza tjetër ku mund më u bazu për këtë meselë është se është transmetuar që ose ai khilafi a do të me largu unazën nëse ki unazë në dorë kur të merrsh abdes, apo ose me largu ose me lëviz, që me kalu ujë do në atë pjesë ku mundet mës me prek ose mundet me mbulu unaza. Tash, nëse themi se duhet dhe është obligim një gjë e tillë, atëherë kjo mesele mund ndërtu në bazë si saj baze, themi që do të mu largu edhe dhëmt. Do të mu largu edhe dhëmt që me pastru gojën tamam dhe me kalu ujë pjesën atë madhe të gojës. Mirë po ma ofër, inshallah, është ajo e bazës të parë, cilën e përmendëm. Për shkak se dohon parafrohen për shkak se edhe ajo tek hunda është shon zëvendësim i një pjesë të trupit, edhe kjo është një zëvendësim i pjesë të trupit. Përderisa një gjë e tillë nuk transmetohet se ka larguar dhe është leju një gjë e tillë, për të atëherë themi që edhe sa i përket dhëmbëve domthon, inshallah ban dhe nuk ka të keq edhe nëse ban më ose e fut gojën në ujë duke i pas dhëmbt në ngjitur domthon të përpunuar, si më thon. Mirë. Do të zgjat pak, po si mesela është mirë me u përmend inshallah. Ndërsa asaj përket pastrimit këtu i kum përmend dy gjëra se inshallah edhe kemë më fol edhe më vonë kur i përmend autori, mirë po në fytyrë hyn edhe pjesa e zylufeve dhe veshve. Domthon pjesa e fytyrës është prej këtu ku del floku zakonisht deri te mjekra. Dhe don sa i përket gjatësisë. Derisa sa i përket gjerësisë, pjesa e fytyrës është prej veshit deri në vesh. Që do të thotë, nuk do të me i neglizhu edhe këtë pjesën me zylufeve që është. Me zylufet edhe veshit, kjo pjesa e bardhë. Domthon konsiderohet sikur njeriu nuk ka mjekër, atëherë kjo konsiderohet pjesë e fytyrës, prapse. Andaj, domthon nuk duhet me i lanë këtë pjesën pa e lagu ujë. Andaj është obligim edhe kjo pjesë, është mirë me u përmend. Derisa sa i përket mjekrës, këtu ka dy lloje të mjekrës, mjekra e shpeshtë dhe mjekra e rrallë. Tash
sa i përket asaj çka quhet mjekër në rrallë, edhe këtu kemi khilaf në ulemave, se a është urfen, do të thonë se sipas traditës se që kjo quhet njerëzit e dinë që kjo është mjekër e rrallë, që kjo është mjekër e shpesh, apo thonë disa jo, është për qëllim nëse bashkë bisedon ti me njerin për shembull, që e ka mjekër në rrallë thime dhe e shikon pjesë të lëkurës, do të thonë sheh që ka do të duket lëkura, pjesë, atëherë themi që është mjekër e rrallë, dhe inshallah kjo është më e saktë. Atëherë nëse është mjekër e rrallë, duhet me kalu në pjesën e lëkurës. Duhet me kalu në pjesën e lëkurës, ndërsa nëse është e shpesht, atëherë mjafton domthonjë që si lloj meshi, domthonjë vetëm pjesën sipërfaqësore, vetëm pjesën sipërfaqësore. Tani ka xhilaf, domthonjë deri këtu me la, domthonjë pjesën sipërfaqësore, po tani nëse mjekra është më e gjatë se sa kjo pjesa e mjekrës, tamam. Është zot mjekra, kjo pjesa tjetër, a do të më pastru, as do të më pastru. Mirë po, themi që në formë përgjithshme do pastrohet pjesa më ajo cila duket, pjesa sipërfaqësore e mjekrës. Si do që tjetë, sa e gjatë që tjetë. Mirë, kjo ishte sa i përket pastrimit të fytyrës, duke e futur domthonjë edhe ujin e gojë dhe hon, dhe është patjetër, nëse njeriu nuk e ka vepruar një gjë të tillë, atëherë do të më përsërit abdesin. Mirë. Pastaj autori e përmendi dhe tha pastrimi i duarve. Pastrimi i duarve. Mirë. Edhe kjo është padyshim obligim shtyll, domethënë abdesit, dhe nuk ka xhilaf këtë meselë sa i përket pastrimit të duarve. Sepse edhe kjo përmendet domethënë në ajet. Edhe kjo përmendet. Mirë po, ato ku kanë rënë xhilaf ulemat është se a hyn bryllat apo jo. Për shkak se Allah subhanahu wa taala ka thënë wa aydiyakum ila al-marafiq. Tashtu ka ardhur xilafi. Sa i përket pastrimit të duarve, deri te bryllat nuk kemi problem. Po tash a hyn bryllat e këtu ka ardhur xilafi. Edhe në një gjë tjetër që do të më përmend është këtë se disa njerëz kur i pastrojnë duart, që kam i përmend autorit, domethënë është pensionetit, kjo më pastru duart në fillim, i pastrojnë duart. Kur vjen puna tash me pastru dorën komplet, e pastrojnë domethënë prej pjesës prej zogut edhe deri te bryllat. Mirë, po kjo është gabim. Është gabim, nëse dikant do të sheh që është duke vepruar, atëherë do të më i tregu që hyn edhe pjesa dorës. Kur themi dorën, ne kemi për qëllim prej gishtat, tamam, deri te bryllat, duke i përfshirë edhe bryllat komplet dora. Kjo është për qëllim. Jo prej zogut me pastru. Mirë po komplet dorën do të me pastru. Mirë, khilafi ka rënë tash sa i përket ajetit kur thot ila deri te bryllat. Këtu ka khilaf. Thonë bryllat, ata që thonë ila është se pari në gjuhën arabe, kjo vjen në dy kuptime. Ila deri, që do thot deri ato, mirë po ai vendi, për shembull ka më shku deri tek Meka, thonë, për shembull deri në Mekë thonë nuk përfshihet Mekë. Po, në hyrje të Mekës, për shembull. Disa thonë vjen edhe kuptimin ma'a, do thonë me, që përfshihet e vaja. Tashtu kjo është ajo pjesa pse ka xhilaf, te kuptimi ila. Këta thonë mendimi i parë thonë bryllat janë pjesë e pastrimit dorë dhe patjetër do të më vepru një gjë të tillë. Dhe ky është mendimi i katër mëdhëbeve. Për shkak se është e vërtetë se kjo ila e ka kuptimin edhe me edhe deri. Mirë, po për me ditë se çka është për qëllim në ajet, na e kena sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që i bën tefsir ajetit. Ne e shohim që veprimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë që i ka pastru deri, domthonë e ka përsos abdesin dhe e ka përfshi edhe bryllat. Për është përmend një hadith që domthonë si më thonë e ka sjell dorën kështu për me pastru bryllin. Atëherë edhe një veprim të tillë kanë vepruar edhe sahabë. Kështu që kjo tregon që është tefsir ose kuptim i ajetit, se cili ky kuptim prej këtyre dyve është për qëllim. Atëherë themi që ky mendim inshallah është edhe më afër të vërtetë. Ndërsa këta që thonë nuk janë pjesë e pastrimit, është e njëjta ella, njëjti shkak.
Thojnë përderisa i ka dy kuptime, nuk bën me kufizu tash me një kuptim, me thonë veç i kjo është, për shkak se janë dy kuptime. Atëherë, përderisa janë dy kuptime, mundet më kuptua edhe ajo, edhe kjo thojnë kështu që nuk është pjesë e pastrimit. Mirë po tham, inshallah ma vërtetës është se bryllat janë pjesë e pastrimit tura dhe ky është mendimi katër mëdhëhepeve, për shkak se syneti e bën tefsir në domthonë këtë ajet se çka është për qëllim. Dhe autori tha Ghaslu rijlejni, domthonë edhe pastrimi i këmbëve. Tash edhe këtu vjen ajo mesela, a hyn zogu i këmbëve apo jo? Për shkak se Allah subhanahu wa taala ka thënë wa arjulakum ila al-ka'bayn. Tash edhe kjo është përdor ila. A hyn a nuk hyn është e njëjta fjalë, e njëjti diskutim, cilën na folëm domthonë për pastrimin e durve dhe themi që mendimi më i saktë është se përfshihet edhe zogu i këmbëve. Mirë. Sa i përket domthonë kësaj, edhe kjo është përmend në ajet dhe nuk ka khilaf për pastrimin e këmbëve. Domthonë pastrimi i këmbëve dhe jo meshve. Domthonë që disa për njerëzve zakonisht domthonë këto grupacionet e devijuara siç janë për shembull shiat i dhojnë mesh. Mirë po, pastrimi i këmbëve është për qëllim larja e këmbëve. Ghusl, që është përmend, dhe jo meshi. Mirë. Pastaj autori përmendi çështjen tjetër, që është prej farzave, edhe tha wa mashu jami'u ar-ras. Po fërkimi i gjithë kokës, mal udhëni, duke i përfshirë edhe vesh. Mirë. Sa i përket meshit, si mes, edhe këtu nuk ka khilaf. Allah subhanahu wa taala ka thënë wamsahu bi ru'usikum. Që do thotë, domthonë me bo mes kokën. Mirë po, cilë është khilafi? Khilafi është a përfshihet komplet koka, a nuk përfshihet. Mirë. Prej argumenteve të meshit edhe është edhe hadithi i Abdullah bin Zeid, ku thëtë thumma masaha ra'sahu bi yadayhi. Thëtë pejgamberi sa thonë, pastaj ka pastru kokën, domthonë e ka bën mes kokën e tij me dy duart. Dhe pastaj e tregon se cila është mënyra më e mirë. Mënyra më e mirë e meshit. Thëtë çu ka vepru, ka fillu, thëtë pejgamberi sa pe fillimit kokës këtu dhe ka shku deri në fund. Pastaj është kthy prap në fillim. Mirë, pa e dobia që mujna me përmend këtu është se nuk ka të keqja është me dy dura po një dorë. Nëse njeriu domthonë e bën edhe me një dorë, domthonë e përfshin kokën, edhe me një dorë nuk ka të keqja. Nuk është patjetër. Mirë, po syneti, domthonë edhe më e mira është me vepru ashtu siç e ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po edhe nëse veprohet me një dorë, nuk ka të keqja inshallah. E rëndësishme domthonë është me u përfshi koka me mesh. Qoftë me një dorë apo dy. Mirë, ajo që ka rënë khilaf është tash sasia e meshut. Mendimi i parë është se do të mu përfshi e gjithë koka. Edhe kjo është mendimi i Hanbelive, që përmendi dhe autori. Po ashtu këtë mendim e ka dhe shujukht si Sheikh Ibn Uthaymini, Ibn Baz, Sheikh Albani Al-Fawzani, rahimahumullahu xhamia. Dhe kjo është inshallah mendimi më i saktë. Për shkak se këta kanë rënë khilaf që kjo bëja që u ardh biru usikum, thonë bëja ka kuptimin e tabiid, një pjesë, nuk është patjetër komplet. Ndërsa mendimi tjerëve kanë thonë nuk është për qëllim të tabiid, po është si bashkangjitje, domthonë do të mu përfshi komplet koka. Këta domthonë e kanë përmend edhe një mendim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë mes kësaj pjesës këtu përpara. Ka që përmend një hadith që është mirë, po na do të më plotsu hadithin, i themi. Për shkak se ky hadith ku përmend, që është hadithi Mughira, si ka dhënë pjesës këtu përpara pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka pas imame, do të ajo çallma, siç më thonë, do të që e sillin për kokë. Si më thonë, që e kanë bajë, domthonë, prej urfit edhe zakonet tyne që i kanë në disa vende, që sillet shumë herë, aja ndoshta nuk e ka mbulu komplet kokën. Kështu që në hadith përmendet që pejgamberi i ka dhënë mes këtu, mirë po e ka
e ka përfshi edhe imamen, do të thonë që qallën, i ka dhënë edhe përmi qall. Kështu që do të thotë, kjo tregon që prapë se prapë do të patjetër me përfshi komplet kokën, dhe nuk themi se ky hadith është argument për një gjatë të tillë. Kështu që kuptimi i ajetit, duke pas parasysh edhe hadithin cilën e përmendëm, do të thonë si argument që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka filluar prej fillimit në fund edhe u kthy, padyshim që është hadith që tregon qartë se si duhet me kanë domthon ajo mënyra e abdesit, ose në këtë rast mesela specifike mënyra e meshu të kokës, që do të më përfshijë gjithë. Dhe kjo është mendimi më i saktë. Dërsa këta që thonë një pjesë kokës, këto kanë rënë xhela. Hanefit thonë një e katërta e kokës, Shafit thonë edhe më pak se kaq, atë sa quaj mes. Pra edhe nëse ja bën vetëm kështu, quhet mes kë, edhe nuk ka të keqe, mirë, po nuk kemi një hadith sahih që aludon një gjë të tillë. Edhe ai hadithi që u përmend, thanëm prapë se prapë pejgamberi sa më ka vazhdu meshin edhe në atë qallmen. Mirë. Pjesa çështja tjetër në këtë mesele është, a është obligim meshu tek veshët tash ajo? Autori siç e po e përmendi se është obligim, për shkak se është pjesë e kokës. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë al-udhunan min ar-ras. Është thonë hadith, thonë që ka thonë al-udhunan min ar-ras. Dhe dy veshët janë prej kokës. Andaj duke pas parasysh që veshët janë prej kokës, atëherë do të më dhon edhe mesh. Do të më dhon edhe mesh. Tash çysh është kjo mënyra e mesit? Më e mira është domthon që me fut domthon gishtin me në vesh, dhe këtë gishtin tjetër domthon që me pastru këtë pjesën e brendshme, domthon që nuk shihet të veshëve. Kjo është më e mira. Mirë, po edhe nëse pastrohet, domthon se bëhet mes vetëm kështu sipërfaqësisht, vesh inshallah nuk ka të keqe. Mirë, po pesionetit është domthon që me fut domthon gishtin, me i dha mes pjesës së brendshme edhe kësaj pjesës tjetër. Ndërsa mendimi i xhumhurit kanë thonë se nuk është obligim. Domthon mendimi i Hambelive, mendimi i Shafive, Malikive edhe Hanefive thonë se nuk është obligim. Edhe argument që e marrin këta, domthon edhe kjo është pak problematike realisht, është argumenti që ne përmendëm si argument për meshun e kokës. Që tha e ka pastru, domthon e ka bën mes kokën edhe tregu më ajo cilësia se si është. Edhe pasi e ka përmendur ton hadith, përmendën wa ghasala rijlay. Edhe i ka pastru domthon këmbët. Tash ta morën argument këtë hadith, që realisht mund të thonë që është hadith në të kuptimin problematik, që shkakton tash probleme në këtë mesele, prandaj edhe është mendimi i xhumhurit në këtë çështje. Përderisa ka thonë veç mesën e kokës e ka bë, edhe ka tregu detajisht se si bëhet, ka thonë më një herë ka thonë i ka pastru këmbët, që do të thotë nuk po përmendet veshët. Andaj thonë është sunet, nuk është obligim. Allahu alem. Mirë, po inshallah më afër të vërtetës është se është obligim. Për shkak të hadithit që është pjesë e kokës. Është pjesë e kokës, edhe këtë mendim e ka Sheikh Albani, Ibn Bazi, Sheikh Ibn Uthaymin dhe Al-Fawzani rahimahumullah. Padyshim si mesela është mesela ndoshta problematike kështu. Mirë, po inshallah më afër të vërtetës është obligim, dhe mos më ulon edhe kjo pjesë, domthon meshu i veshëve. Mirë. Kjo domthon ishte sa i përket këtyre 4 gjymtyrëve që janë obligim me u pastru me khilafet dhe gjërat që i përmendëm deri më tash, që mos më zohet më shumë se i përket renditjes edhe vazhdimësisë ose mos në prerjes, inshallah përmendimi në dersin e radhës me lejen e Allahut, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.